Gjatë kësaj periudhe, a keni kërkuar ndonjëherë vizë për në SHBA? Urdhëroni? Ju keni deklaruar se veçmas kontratës së lobimit në SHBA, për zotin LaCivita do të keni një kontratë të mëvetshme që e paguan sipas jush Partia Demokratike. Me që jemi 3 ditë larg zgjedhjeve, a është e udhës të na tregoni për sa para jeni marrë vesh dhe a janë paguar para deri tani për të? Edhe njëherë s'mora vesh se cila është. Për para se të votojmë të dielën, nuk është e drejtë ta dim sa kushton këshillimi me LaCivita? Urdhëroni? Sa kushton shërbimi ose këshillimi i LaCivitas për ju? Nuk po kuptoj, s'po dëgjoj mirë. Pa atë fol. LaCivita nuk ka asnjë lidhje me këtë çështje. Urdhëro?